Te pal të trejta për shumë në rastin folur drejt për drejt. E drejtorit të policisë të Tiranës, unë servir ku do në media, unë anatemua, ishtë drejtorit policisë, tani ishtë drejtor dërnjën e përgjishme për rendin dhe sigurin, unë anatemua publikisht, pra dëmi që ti bënd, imajgjit e ti në publik është i madhë, sa do që unë ose avokatat ose ata që cilët meren me të qështë ose gazetarët e kronikës cilët raportojnë për ditë për këtë qështje, e kam të qartë që kryzëtria nuk ishte lidhje, pra u verifikua dhe nuk rezultoj të pak të ndërë në këtë fazë të kishte lidhje, publiku nesër pas nesër thotë, o, ky që ditë të dhe skaj, pra që nuk të hama, se një dhe nuk të hama. Se ne kemi një publik që jo vetëm zitë ledzoj, pas ditë djoj, edhe dëgjon atë që do ai, jo, ai dëgjon me tifozlëk, dëgjon me militantizëm, dhe ai e interpreton si pas asaj, jo, ja, iku ky. Se ashtu transmitohet, ashtu e për typaj. Stomaku ti mendje se për typ keq, dhe normalisht çfarë do prodhoj. Bie edhe neve përgjegjësia që themi shumë korrekt në ato që themi. Po nuk ka lidhje ajo, edhe problemi i medias. Media, unë nuk e shikoj ndonjë gabim te media. Problemi është që neve, është ajo që tha Glidona, që është situata shumë më e keq se kaj, sepse ti i bën dëm të jashtëzakonshëm të parikuperueshëm. E para njëri që këta njëri që do shikosh persona që do dalin të pafajshëm aty. Që ekziston mundësia edhe të pushohet akuza. Vetëm në qoftë se duan ta justifikojnë, por që të fillosh të shikosh edhe ta shikosh policinë e shtetit si një institucion që bjeli tani dhe hajde e paska gabime, nuk është ashtu. Nuk është përdorur vetëm nga policia, është përdorur nga prokuror, nga gjyqtar, nga politikan, shiko, po të duash sot, të kryesh një veprimtari të jashtëligjshme, ka mënyra kaq të thjeshta sot, sa jashtë mund se merr vesh askush. Në botë prodhojnë, ka persona të veçantë që prodhojnë APE, aplikacione, për 7 ditë, edhe mbyllë. E hapaj, pra sa për të kryer, sa për të kryer atë procesin e trafikimit. Pastaj futen kanalin tjetër. Bën një aplikacion tjetër. Si do e kapësh ti? E kuptoj. O Glidon, duhet të ndalesha pak tek SPAK. SPAK e dinë kush janë grupet kriminale në Shqipëri dhe si shkoi tipikisht tek këto grupe kriminale, të cilat ne kemi parë përgjime dhe një pjesë e tyre, pra kemi pas dy operacionet metamorfozës, revanshin. Edhe si u bë verifikimi 7 dosje në total, dhe si u bë verifikimi i këtyre kodeve të përdoruesve? Pra me emrat real, me emrat konkret. Të paktën në disa prej tyre, se unë prandaj cega që në fillim që ata flisin lirshëm duke që pasur sigurinë 100% që nuk do të identifikoheshin. Për shumë po të marr rastin e fundit të Plerin Dervishit. Plerin Dervisha i shkruan të Julian Meçes dhe Talo Çeles që më mbyllni këtë adresën e emailit dhe çon me foto. Më mbyllni këtë adresë emaili se nuk dua që ta kem më në përdorim, s'dua të ekzistojë më ky emaili im, se s'më duhet më se kam mbaruar punën me të, çka kisha për të nisur niste dhe niste një foto. Në atë foto ishte Plerin Dervisha e yahoo.com. Që që nuk ka nevojë SPAK-u të lodhet shumë për ta kuptuar që pas atij kodi fshihet pikërisht edhe si Plerin Dervisha. Pra kanë bërë gabime pothuajse të gjithë. Kanë nisur foto, janë drejtuar pas herë njëri tjetrit me emra ose me pseudonime që në përgjime ose në dosje të tjera që ka pasur qoftë apo informacione në rrugë operative që kanë strukturat e policisë së shtetit, i kishin nickname-et, i kishin pseudonimet e këtyre personave. Kanë përshkruar me detaje gjithë ngjarjet kriminale. Kemi vrasjen për shembull tek Gjindojt. E kam përshkuar me detaje gjithë dinamikën, ke atentatin e Ariandojës, tek ish prokurori, tek mbi kalimi ish Kozetit, i ke të përshkuara me detaje të gjitha masat që kanë marrë dhe mjafton të shohësh pamjet e kamerave të sigurisë, proces verbale që janë mbajtur, dinamikën se si ka ndodhur vrasja dhe atentati ndaj ish prokurorit Aleksander Lazë, fatkeqësisht humbi jetën më i pafajshëm në gjithë atë histori, shoferi Andi Maloku, është e përcaktuar me detaje. Gjithë dinamika se si do lëvizni. Për shembull tek prokuroria e pasardhme edhe tek ish krimet e rënda në fakt në atë kohë kanë nisur, pastaj kaloi ke SPAK-u. Atentatin arendojt Aleksander Laos edhe shoferit, kur arrestuar Edian Raja, Edian Raja ishte totalisht i provuar katërsiprisht me gjurmë biologjike, pra me gjurmë ADN-je, me gjurmë gishtash, dhe po ashtu edhe personi tjetër i cili e mori Edian Rajën. Ndërkohë, një nga personat i cili ishte i përfshir drejt për drejt në atentat me Edian Rajën, nuk mundej do të identifikoj. Një kamerë sigurie i cili kishte filmuar duke u larguar nga shkafa në Ishmit për tek automjeti që lëndroi nga Eriola Lila që i largoi nga vendi i ngjarjes, nuk ishte e qartë, pra nuk mundej do të identifikoj. Ky person u identifikua më pas nëpërmjet aplikacionit të koduar SKECC nga komunikimet që zhvillonte Plerin Dervishe me Julian Meçen dhe me personat e tjerë të cilët janë tashmë të shpallur, disa prej tyre në kërkim, disa prej tyre po përballen me drejtësinë.
Rezultoi që të pikërisht edhe si Blitar Polovina, i cili është arrestuar, u ndaluan në Emiratet e Bashkuara Arabe, është në Dubai, vazhdon të jetë atje, është liruar pas 40 ditës që kanë gjitha procedurë. Në më thënë, Spaku, edhe pse i kishte të zbardhur, pra, kishte Redia Rajan, kishte Reola Lilen, nuk kishte personin tjetër, kyç i cili ishte i përfshirë në ngjarjen direkte. Nisur nga gjithë komunikimi, nga të përfshirja dhe sqarimit të gjithë dinamikës së gjithë ngjarjes kriminale në vetvete, para dhe pas e rezultoi mënyra e ndjekjes, u kërkuan foto procesi verbale të informacioneve policore, foto të automjeteve, ku janë parë këto automjete. Pra kryet edhe një punë tjetër verifikimi, sepse ky ka qenë ndoshta le të themi gabimi që kanë bërë grupet kriminale apo eksponentët e krimit të organizuar dhe që i ka shërbyer në një farë mënyrë drejtësisë. Për shkrimi i të gjithë rrugtimit apo i gjithë dinamikës për ngjarjen që ato do të bënin. Përkon katër ciprisht në proces verbale të ngjarjeve kriminale, për të mos harruar që disa prej tyre përkojnë dhe janë të lehtësisht të verifikueshme edhe nga thënjet e bashkëpunëtorëve të drejtësisë. Katër bashkëpunëtorë drejtësie, të cilët shpjegojnë dinamikat e ngjarjeve, merren dhe komunikimet në aplikacionin Sky, që cilat i ka prokuroria posaçme, proces verbale të kyres së vendit ngjarjes apo hetimeve që kanë kryer prokurorit e reduksionit përgjithshëm në raste të ndryshme apo edhe prokuroria për krimet e rënda dikur. Gërshetohen dhe bëhet komplet lidhja e të gjitha provave dhe identifikimi. Në disa raste për shembull kemi pak të çështë trafikut të drogës, ata kanë çuar edhe foto të lëndëve narkotike duke identifikuar sepse secili grup ka logon e vet, ka stemën e vet apo ka mënyrën e vet identifikimit, sepse kur ngarkohet konteineri në Amerikën Latine, nuk ngarkohet vetëm për një person, ngarkohet për disa grupe dhe secili ka merr porosinë e vet. Ka pjesën e vet, po cilën e ka të identifikueshme. Dhe ato e kanë çuar me foto. Dhe momentin që është kapur, ata flasin për kapjen e ndalimin e sasisë së lëndës narkotike në portet e Bashkimit Evropian, kryesisht në Belgjikë, në Spanjë dhe në Francë, dhe përkojnë në komunikime. Pra gjithë operacioni që është zhvilluar nga autoritetet tuaja për bllokimin e lëndës narkotike është gjithë i zbardhur në komunikimet në aplikacionin Sky. Kështu që katër ciprisht janë të provuara sepse po flasin për tjetër person. Por mos thon pastaj që disa prej tyre për shkakun se të cilët janë përpjekur të jenë më të rezervuar në komunikim. Për shkakun një nga personat që i cili është identifikuar thoshte që unë nuk vi sot në takim me juve sepse kam ditëlindjen e babait. Duke pasur parasysh informacionin strukturat e hetimit, policia, se kush janë grupet kriminale, dialekti, mënyrën si flasin, mënyrën si shprehen apo gjithë panoramën se kush mund të jenë personazhet, ata futen në sistem dhe kërkojnë në këfilan datë, kush babai kujt është, kanë dyshime për antin. Apo se ka ditëlindje. E ka ditëlindjen apo nuk e ka ditëlindjen babai, ka ditëlindjen e djalit. Përkon thotë do shkojnë në një takim në X apo Y qytet. Shohin aktivitetet, pra kryen një serë veprimesh të tjera për të arritur për të gërshetuar. Po të shohet shumë tek vendimet ka edhe persona të pa identifikuar të cilët janë treguar totalisht diskret në mënyrën se si janë shprehur ose në mënyrën se si kanë komunikuar dhe nuk është bërë mundur deri në këtë moment identifikimi i tyre. Ndodh që mund të mos identifikohen për shkak se komunikimi që ata kanë pasur është relativisht ose mungesa informacioni që kanë edhe kanë pasur role më pasive mund të themi apo kanë qenë thjesht të kujdesshëm. Kanë qenë edhe të kujdesshëm edhe role pasive patjetër sepse te rolet aktive shumë të drejtuesit të grupeve kriminale, edhe nëse nuk është identifikuar vetë drejtuesi apo personazhet të cilët janë të njohur edhe për publikun, i kanë identifikuar personat e tjerë cilët kanë komunikuar me njëri tjetrin. Ndërsa në rastet e tjera për shumë për personazhe që strukturat tona të hetimit nuk është se kanë pasur informacion, pra nuk është se kanë sepse aktivitetin e tyre kriminale ka zhvilluar jashtë vendit dhe nuk kanë lidhje me palishmërinë në shkeletin e ligjit në Shqipëri, është pak e vështirë për të identifikuar dhe për të rënë në gjurmët e tyre. Por gjithsesi duhet një punë që të vërtetohet e gjithë gjëja duhet vërtetohet edhe me prova të tjera të cilët i ke dhe janë në përsirtare të prokurorive dhe të policive, por gjithashtu nga ana tjetër edhe me anë të tjera rrethanore. Në njëri nga rastet është një person i cili ka pranuar që ka pasur Sky. Ka pranuar që un kam pasur Sky, po ky është kodi, është në proces aktualisht gjykimi, ka pranuar që ka pasur Sky. Dhe në automatikisht pranimi nga personi që ka pasur Sky çon në gjithë identifikimin e gjithë personave të tjerë, domethënë nuk kanë nevojë. Në ca raste nuk ka nevojë fare të bësh një punë hulumtuese. Rapi dervishët ishte thjesht. Ka dhe një gjë tjetër me fjalë se ka shumë persona të cilët nuk e pranojnë fare që kanë pasur aplikacionin dhe telefon të tillë. Po çikosh një pjesë më të madhe të deklaratave thonë se jemi në fare.